Ligji i ri për Akademinë e Shkencave, një dështim në reformë dhe me shkelje kushtetuese dhe ligjore. Ishte kjo tema e diskutimit që bëri bashkë sot pedagog dhe universitete private dhe publike në ambientet e Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë gjatë një diskutimi ku referohej akademiku Artan Fuga. Artan Fuga ndalit e diksa nga nenet e ligjit të miratuar, ligji i ri për Akademinë e Shkencave që sipas tij jo vetëm janë shkelur, por i gjithë procesi ligjvënës ka ardhur pas një ekspertizë shkencore dhe dinjitoze. Ky ligj për Akademinë e Shkencave, sipas mendimit tim, shkel kuadrin ligjor në fuqi në Republikën e Shqipërisë dhe duke shkelur këtë kuadër ligjor në fuqi në hierarkinë e normave ligjore, duke filluar që nga kushtetuta e mëtej, cënon dhe statusin tonë. E për këtë arsye është dhe i padobishëm, dhe për këtë arsye është i dëmshëm. Ligji për Akademinë e Shkencave sipas Fugës shkel disa nene dhe të kushtetutës së Shqipërisë, kodin e punës, ligjin për arsimin e lartë dhe shkencën, si dhe vendos në rrezik liritë e kërkimit shkencor. Në qoftë se kushtetuta thotë që Presidenti i Republikës është kryetar shteti dhe përfaqëson unitetin e popullit, që është një status kushtetues, nuk mundet që 15 apo 20 akademik të thonë që po vendosim ne jo, ne këtë vendim të këtij autoriteti sipror, ne mund ta zhvojmë. Mund ta zhvoj kuvendi sigurisht, po ka status tjetër kushtetues. Mund ta zhvoj gjykata kushtetuese, po ka tjetër gjë. Si është e mundur pra që Akademia e Shkencave merë me anë të ligjit vetë një veprim antikushtetues dhe deputetët e votojnë? Fuga ndali dhe tek fakti që ky ligj heq praktikisht Presidentit të Republikës kompetencën kushtetuese për emërimin e kryetarit të Akademisë së Shkencave. Në fund të diskutimit, profesor Artan Fuga i bëri thirrje kryeministrit të vendit dhe të gjithë deputetëve. Unë përfundimet e mia do t'ja çoj edhe zyrës kryeministrit, edhe zyrës kryetarit kuvendit, edhe zyrës së presidentit të republikës. Ky ligj sipas Fugës bie në ndesh me kuadrin kushtetues dhe juridik në fuqi, si dhe cënon lirinë kërkimore shkencore universitare në fuqi.